Djali ka marrë armën dhe ka kërcënuar baban e tij 71 vjeçar duke alarmuar gjithë familjen. Ndërkohë, pas marrjes së raportimit për këtë incident, uniformat blu ka ndërhyrë duke arrestuar autorin. Ngjarja ka ndodhur në qytetin e Durrësit duke I ushtuar kështu rasteve të tjera të dhunës në familje. Arsyet që kanë çuar djalin të kërcënoj baban e tij janë ende të paqarta, por veprimi ekstrem ka sjellë ndërhyrjen e efektivave të policisë së shtetit. Burimet zyrtare policore kanë bërë të ditur se shtetasi me inicialet FM, I moshës 39 vjeçare, është arrestuar në flagrancë. Gjatë ndalimit, ati I është gjetur edhe arma automatike e zjarit të cilën e mbante pa leje. Arma e zjarit, një automatik I modelit AK-47, është bllokuar në cilësinë e provës materiale. Ndërkohë, sipas burimeve policore, I arrestuari, krahas akuzës për ushtrim dhune në familje, tani do të përballet edhe me akuzën e armbajtjes pa leje.